Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini nga edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Do të jemi së bashku për të parë zhvillimet e drejtanishme. Flemi shtunjo me titujt kryesor. Qytetarët nuk po bëjnë dot në kohë rezonancë në shtet. Aparatura në urgjencën e QSUT-s është prishur dhe këtë shërbim orientohen ta marrin te neurologjia, aty ku duhet presin në radh prej ditësh duke rënduar gjendjen e tyre, si rasti një gruaje që pësoi goditje në kokë dhe priti 5 ditë në radh për rezonancën. E tensionuar ishte seanca radhës në gjykatën e posaçme për masakrën e Gërdecit. Avokati Mediu u përjashtua pas përplasjes me ekspertët, ndërsa vetësh ministri akuzoi GJKO-n dhe SPAK për proces absurd dhe politik. Edhe pse kuvendi kërkoi të merret mendim nga Komisioni i Venecias, gjykata kushtetuese nuk ka pritur, por ka vendosur që mandati i deputetes socialiste Olta Gjaçka duhet të dërgohet sa më shpejt në gjykatë për të ushqyrtuar. Kushtetuesja tha se deputetët nuk mund të vënë në diskutim vendimarrjen e saj. Policia arrestoi Xhelal Rajën, vëllain e ish deputetit të Partisë Socialiste Rahman Raja, i kërkuar nga SPAK si pjesë e grupeve të Durim Bamit dhe Ndrit Dokles që tentuan vrasjen e ish deputetit në kërkim Arben Doka në varrimin e një gjyqtari. Në një intervistë për Report Televizion, kandidati PS-s për Rimarën Vangjel Tavo thotë se gara e tij nuk është me individin, por me problemet dhe zgjidhjet që mund të ofrojë për qytetin. Tavo tha se në fund të tetorit Himariotë do të pajisen me certifikatë. Breshëri rëndje në Gjinar në Elbasan dëmtoi prodhimet bujqësore, misrin dhe perimet e pemtarin. Fermerët thonë se një stuhi e tillë se kishin parë ndonjëherë që u çoi dëm më shumë se 6 muaj punë. Në lot kërkojnë ndihmë nga shteti. 16-vjeçari Yamal Vullosi dhe 3 rekorde në Europiani në fanellën e Spanjës. Si rreshtuar krah legjendave të futbollit, ai duket se u bekua si i tillë në 2007 nga Messi, kur ishte ende foshnjë dhe ylli i futbollit e mori në krah.